Mos prit, Grita Duma jep mesazhin ndryshe në Prag të vitit të ri. Ish-deputetja e Partisë Demokratike Grita Duma ka ardhur me një mesazh ndryshe për shqiptarët në Prag të ndërimit të viteve. Përmes një videoje në rrjetet sociale, Duma e frymëzuar edhe nga projekti i saj Mos prit, ka krijuar se për të arritur majat duhet të përdorim intuitën dhe ndërgjegjen. Sipas saj, nëse kjo ndodh, i kemi dhënë vendit progresin e vonuar. Ja dhe mesazhi plot. Mos prit. Nisi në mbyllje të një viti nga i cili duhet të lëm pas shumë çka. Të drejtuar drejt një viti dhe një kohë tjetër, nga e cila presim dhe duhet të ndërtojmë shumë çka. Kontrata e parë, e nëse bini dakord të nisim një rrugëtim i cili do të sjellë zhvillim, progres personal, dhe jo vetëm për të mos pritur më, është kontrata që duhet të bëni me intuitën, ndërgjegjen dhe mes jush, që ditën që do të ndjeni veten gjithmonë dhe më të fuqishëm, duhet të bashkoheni me një tjetër të fuqishëm, që ditën që do të gjendeni ndoshta edhe prej të sotmes në një maj tjetër, në atë maj duhet të merrni njerëz të cilët vlejnë. Dhe nëse ju do të keni marrë vetëm 5 të 6 me ju, i keni bërë vetes suksesin e garantuar, i keni dhënë vendit progresin e vonuar.